Mun pëlqen shumë latino e vallëzimi latin, floka më dal, atë kështu. Cili është pengu i Denis më i madh në jetë? Pengu? Pengesa. Pengu, diçka që t'ka mbet peng. Ah, peng, diçka që ka mbet me rak. Me rak, fiks. Si s'po mui të haloja kom peng, si s'po kom ko mu marë me vallëzim. Mun pëlqen shumë latino e vallëzimi latin, floka më dal, atë kështu. Për më rak, po nuk më kom ko, s'po mi me mbri për shkak angazhimeve, këta më pëlqen shumë me bo, po, ka me bo, herë dhe vojnë, se lo, po marë trajnime, për këto, qaj, besoj që mu përmbush, më knasë, më pëlqen i me, elegancë, stilja, ritmi, më shumë pak dëgjoj muzikë, dhe në kundë nëse dëgjoj muzikë latinë dëgjoj, pse, se se kuptaj, që ka fëtasi, me sigurit aty ka shumë toksititet, shohet me të bome. Po të ishtë ritmi të pëlqen. Ritmi, energia, që e më bërë mu shumë pëlqen. A ka diçka që dini si pendohet? Që pendohna? Po, po. Pse që më shumë me familje, që pak ko, edhe në shumë e kom kone ku vizu me prone familje, po është gjëa ma e bukuro që një njerën se do me po sukses, duhet edhe familja, edhe gruja, edhe buri, me qenë një faqe. Me kuptu, atë vizionin, kuptu me shku, se kjo që apojnë e për veti, me punë të temë, duhet me njëtin resht. E dim që diçka do me po diçka, do me shtu vlerë, une punoj, fitoj pare, ty ndimu tjerve, ty shtu vlerë tjerve. E tash, kërë ndimaj të kujtjetë, unë fitoj pare, edhe unë bëjë familjen të eme. Dhe që ajo logik, familja eme, të fillu prej grusë të eme, e kam pranu, edhe fëmijët e miq, edhe në shumë okej me punën që bëjë, me angazhime që këmë, edhe sada që rime ta mundona me jep kontributi matë më shumë, me shtuso më shumë lera ta, se nëse edhe familje nuk e ki në një resht, në një faqe që thënë, Cardone është mentori jam në Amerikë që e thotë, e më më pejqë, ti kime vësë problem. Si të janë i zhjendë grujat vetë, ku ke, qysh ke, pse u vënove, qa bune, mos ka puna, të në ski fokus, ski kur zhjo, s'ka, adin, është shumë shqetsu se kjo edhe,